Okej, qëtu më ishmi me hyp. Momentin kur hypa të që kjo, shumë jam boj fort. Shqipët e mija, ju kini me menu se kjo loj është Keyboard Escape. Po është Slime Keyboard Escape, do me thonë keyboard me slime. Edhe, shqipe, tash sa po i në loj, hajde shkojna, shqipe, mu ban të fort bashkë me juve. Veç pak, se është recommended level kjo. Shkruj ka. Oh, plus 110. Okej, që ki slime Ec këtu. Po na. Okej, këna kalu, hajde pi marrë mi, shqipe, tre winsa. Mujna me marrë. Okej, shtash i kena ma të fort jena, do me thonë. Mujna mja fut rebirth. Okej, shqipe, koka interesant, koka. Oh. Okej, qëtu më ishmi me hyp. E pas ka ban ki admini. Okej, shqipe. Më ishmi me hyp, mujna mu ban të fort. Veç pak të bëj rebirth, tha, shqipe. Veç vrapojna që aty edhe bojna rebirth. Me thonë, a peshini sa shpejt po hyp leveli, do me thonë. GG. Okej. Shumë me fat ko kam, shqipe, kam hy drejt qëtu, do me thonë, X11 kjo. Okej, hajde edhe një level. Okej, e na ban. Okej, shqipe, hajde të bajna sa ma shumë rebirth të bajna. Hajde 35, futja rebirth. Edhe për sa është kjo? 2 minuta. Hajde, shqipe, rina për 2 minuta qëtu. Vrapojna, do me thonë. Marrë në kësi. Ose e di qka, hajde, shqipe, shkojna. Se boll kena ba rebirth. Hajde, shqipe, shkojna. Shkojna me ba naj parkour këtu. Okej. Hajde qështu. Koka si ta jo, shqipe, pe moj mend këtu. Koka si ta jo loja. Hajde mër kalo ti. Oh. Sa ka dale po kaloj ka. Okej, qështu dush nga me shku. Okej, veç pak të kalon që ky, drejt kalojna, okej. Qështu, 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 okej. Hajde, okej, level 20, okej, jena në level 20. Hajde qështu kalojna. Level 30, okej, jena level 30, hajde qështu, qështu, qështu. Okej, 1000 po na jep speed. 100 winsa qështu. Level 35 jena na. Kalojna, kalojna, kalojna. Oh, ma shpejt! Oh, na ka myt. Hajde edhe pak qështu. Hajde, shqipe, edhe pak të kalojna. T'ja fus rebirth, t'ja fus. Do me thonë, kur pja fut mi rebirth, shqipe, na hip speedi, do me thonë që shpeshini qështu. X5, do me thonë, për momentin e kena. Si cilin rebirth po na hyp 05. Okej, veç pak t'i shoh këta far trailsat. Trailsat 75. Green trail. Okej, pas ka deri 100.000. Hajde, shqipe, të vrapojnë edhe një 50 sekonda qështu. Hajde, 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 hajde. Por që ata, shqipe, unë e pash këta, plot veta kishin hip. Thash, ka kanë hip këta, më e pas ka ban. U pas ka ban kjo 11 speed X. Hajde, shqipe. Edhe 2, 1, u sos. Okej, hajde, shqipe, shkojna. Veç pak. Shko u ba, mër. Okej, vet. Thash ta marrë qëta, okej, okay, morë. Hajde shqipe shkojna, ta marrë qëta. Okej, okay, slime qëtu. Që pak të ndalna qëtu. Sa të kalon kjo, do të kalojna. Qështu, qështu. Oh, ja. Ma mirë s'po rrezikojna shqipe. Hajde kalojna, kalojna. Okej, qështu ta presmi ata. Shqipe shkruaj në koment apo ju pëlqen që kjo lojë. Okej, 100 win sa mujna mi marrë. Qështu 35, besoj që mujna me kalu. Oh, ana më i tja. Qysh mërë? Veç pak be shqipe, të shkojnë ati marrë na që ata 100 win sa unë kësha thonë. Qështu, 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 qështu. Okej, veç pak ta presmi këta. Hajde, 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 hajde. Hajde edhe një. Okej. Do me thonë shqipe i marrë na 100 winsa. E qështu. 100 winsa do me thonë. Qëtash jena shumë ma shumë fitojna kësi. Okej. Hajde shqipe me provu me kalu ata. Me provu me kalu që ata qka s'un e kalojshme. Hajde, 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 hajde. Të kalon ki slime, okej, hajde iku. Veç pak ta presmi be. Me thonë sa të këtë kjo direkt shkojna. Hajde, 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 hajde. Okej, e kalon. 45 level recommended. A jeni për me shku shqipe? Hajde rreziko. Oh, direkt rash. Kube, farë noobi ja. Hajde shqipe shkojna. Shkojna e provojna edhe njerë. Kube familj. Treadmill event in lobby. Oh, qysh? Do që pak? Shka tha, mër? Tha, di shka, o që? 13x, shqipe. GG. GG, shqipe, si fara admin abuse i koka. Hajde, shqipe, të bojna disa rebirtha. Ok, mujna mi afru të edhe një rebirth. Ok, veç pak të hip na shqipe disa level edhe shkojna të që ajo me kalu që atë obby, që atë stage. Level 2 për me dal World 2 ishi shqipe, u duka 100 level plus mu ka. Hajde të hipna edhe pak. Qështu. Ok, hajde ikum. Hajde ikum shqipe me kalu. Ti slime sun bon sen. Hajde, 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 hajde. Au! Kuku. Veç pak se po du me kalu shpejt unë e duna ma ka dalë. E qështu shkojna. E presmi ata. Edhe qështu. Ikum, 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 ikum. Hajde një. Hajde një. Oh! Mas bre! Ra, o shoj shqipe. Hajde ta kalojna shpejt e shpejt. Sa të vjen kjo direkt shojna. Hajde, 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 hajde. Okej, kena kalu. Hajde, a mujna me kalu. Okej, kena kalu. Hajde edhe një, qështu. Ikum, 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 ikum. Okej. A mujna me kalu, po. Okej, level 45. Besoj që e kalojna këta. 300 win sa mujna mi marrë, qështu level 55 koka. A provojna, ose hajt, hajt pi marrë mi be. 300 wins, okej, kena kalu që to, stage-in e ri. Ta marrë shqipe një trail, kisha thonë. Që ta purple. Veç pak t'ja fus edhe një rebirth. Hajde typ na shqipe deri ka. Level 50 tishka. Edhe besoj shka e nalmi për që këtë video me këtë loj. Nëse e pëlqeni ju, të na e vazhdojnë. Hajde deri ka 50. Ok, shqipet e mija, me qka që po du me përfundu në këtë video, me këtë loj. Nëse do një alo ma shumë pjesë me pa me këtë loj, ju e dini shka du të me ba, mytne me like, shkru një koment, a me vazhdu me këtë loj ajo dhe shkru një çfarë lojra tjera me lujt. Shka është më i madh, ja shqipet e mija, bëni subscribe, deri videon e radhës, ju rujtë zoti kejtve. Faleminderit gjithëve për supportin. Ciao, ciao.